mëngjes. Jam bërë si pul e lagur, sepse fati nuk po na ndihmon, edhe në ditën që do zhvendosemi, bie një super shi i madh. Ora 7:30 dhe sot është dita e fundit që jemi në shtëpinë e vjetër. Sot është dita e transferimit. Si që shikoni, nuk filloj mirë, që në mëngjes e lagur, inshallah mos kaftohem. Puna e parë që do bëj është do të çoj shishet e qelqit që janë çohen në për kosha special që janë për shishe, për xhama, sepse xhama nuk hidhen te plera normale. Gjëja e dytë që do bëj, kam marrë gjitha me vete, janë disa gjëra që pim, për shembull bidonat ose kanaçet, duhet po ashtu të çohen mbrap sepse nuk hidhen në plera, janë kanaçe që kanë për shembull edhe fan, quhet një vlerë kur blem pijet. Paguajmë një vlerë më të madhe që quhet fan, edhe këtë fanin pastaj do ta çojmë mbrapsht, gjithë ju që jetoni në Gjermani, besoj vetëm Gjermani është kjo, jo, mund të jetë në vende të tjera. Të gjithë ju që jetoni në Gjermani e dini, por që edhe këtë fanin domethënë duhet ta çojmë mbrapsht edhe në supermarket, dhe me lekët që do marr nga aty, do fut dhe lekët e mia, do blej disa pije që të kemi pije për të gjithë njerëzit që do na ndihmojnë. Gjëja e tretë është kam mbushur çantat me rrobat që i sistemova dhe do t'i çoj këtu tek kazanat e kryqit të kuq që i marrim pastaj dhe i çojmë tek njerëzit në nevojë. Dhe do kthehem për të vazhduar me paketimin. Gjithë kjo gjë duhet të ndodhi në disa minuta. Jo, disa minuta, po nëse për një orë kthehem në shtëpi jam shumë okay. Okay, ja po ja tregoj pak, por shi, kështu që mos prisni t'ja tregoj shumë. Shishet për t'i hedhur. Këtu për shembull është për shishet e bardha. Këto shishet kafe. Duhet të gjejmë ku është. Bravo. E kështu me radhë. Jam si pulë lagur. I hodha plerat rrugës dhe kam ardhur te supermarketi. Do hedh dhe shishet, do ble pije të reja dhe besoj pastaj jam për në shtëpi prapë. Prapë për të disa të në herë. Shishe të vogla, që se cili ta marri, ta hapi edhe ta pi. Për shembull ja këto. Të ble një kola. Sprite. Ose Fanta. Po duhet të marrja Sprite. Që në kanë të hapur Sprite. Dë marrë këtë Fanta. Shkojmë në shtëpi, lokët akoma nuk janë tharë, po janë më mirë. Do bëj gati macet, do bëj gati rërën, sepse gjëja e parë që do marrë janë macet, në mënyrë që t'i le tek shtëpia, derisa të vinë çuna të ke një ose dy orë kohë për shtatje, dhe kur të vinë ata, unë do t'i mbyll në një dhomë, që mos të pengojmë, po nuk duaj që t'i le vëj gjithë kohës këtu. Dhe shtëpia e vjetër do t'i mbyllim në një dhomë që kur të marrin shumë gjëra të rënda, për shembull ato mos pengojnë ose mos shkelin nëpër këmbë.
Kështu që do më pëlqente më mirë të ishin atje me mua te shtëpia ku do jem, se unë te shtëpia e vjetër i kam bledhur pothuajse të gjitha gjërat, mund të vi vetëm një herë në fund. Edhe tek shtëpia atje do jenë gjithkohës me mua, do vi dhe Sara, edhe kur të vinë çunat i mbyll 2 sekonda, pastaj i heq, kurse kështu do rim vetë 3 ditë në shtëpinë e dhomë, edhe nuk dua që t'ju shkaktoj stres, sepse kafshët nuk e kuptojnë çfarë po ndodh. Edhe kjo është tani pjesa tjetër që do bëj. Doja të bëja edhe pak make-up, që duke mirë që do hyj në shtëpi e re, do ta bëj, ose do t'i marr me vete, do ta bëj atje. Pika të paketuan, mora disa letra tualeti, do le disa pije këtu. Për çuna do le një ujë, ndoshta edhe një metër. Mjafton. Dhe do nisemi. Më rafshim shtëpisë se nuk do e shikoni më. Okej. Okay. Të shkojmë në një shtëpi më të bukur, zemra ime. Po çanti, Lea. Do jetë vështirë. Jo, unë nuk e pas ka ndërmend të pushoj sot. Shikoni mackat e mia ku janë aty tek cepi, ka frikë të vdes. Vajtem edhe pak dhe vajtem zemrat e mia. Si të duket shtëpia? Hello, bravo. Ja mora ekstra atë batanien e zez, sa aty edhe aromën e rrobave këtu e ndjen, prandaj. Po eksploroj. Edhe ato Sara, disa mirë kisha vendosur tëra në cep që më të kishim Stefani e hapi se çfarë kërkove. Ja. Çto gjëra? E vërtet? Ti se kam parë mace tash çish kuri. Vetëm atë drejtarin atje s'kam darë se s'kisha si të hyj një. Tani do ndërtojmë këto gjërat e mbetura që kemi, me qënë se kemi ko dhe i sa të vinë qunat, edhe kaq. Lea, ku je? Atëherë, me Sarën, shiko, Sara e ka duar flori, një e mbaruam, këtu do vinë ripa, ku di gjonë të rapë e bijuteri, butaliqe. Këtu do varen pantalona, qik, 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 qik. Do kemi dhe një të tillë si kjo tjetër pastaj, dy për këpucët edhe për të varur. Po ato për të varur do ja lem çunave. Se nuk jemi aq të aftë. Kemi zbrazur disa kartona, 4 ose 5. Çunat tani sapo erdhen, macet do t'i mbyllim në dhomë që mos të jenë për këmbë. Dhe unë po shkoj të ndihmoj me sa të mundem të ngrem dhe një kuti të vogël mbase me sarnë. Jo shumë të mëdha, se s'kemi fuqi. Aj sa të mundem. Pa hap derën. Edhe shalë shonat të lorën sa më pak, o një shumë keq. Po bëjmë një pauzë shumë të vogël. Çunat shkuan të marrin gjërat e rënda dhe ne mbaruam punën dhe tani do vim të pim një kafe si zonja, se kemi bërë shumë punë duke ndenjur zot. Do pim ndonjë kafe ose ndonjë çaj, edhe pastaj do presim sa të vinë çunat. Tani erdhi dhoma e qumit. Siç e shikoni, garderobi është shkatruar komplet. Shpresoj që çunat ta arrin ta ndërtojmë pra bashk, sepse ne nuk i kemi më ato, si të thuash, instruksionet më. Kjo është dhoma e gjumit, krevati del këtu, të pas kemi goxha vend, se mendova që nuk do kishim shumë. Te dhoma e edhe këtu tek banja kemi sjell disa gjëra. Tek dhoma e ndenjes janë vetëm këto dy komedinat. Këto janë gjërat e krevatit, besoj. Kjo këtu do shkoj lart. Edhe tek kuzhina ka ardhur tavolina me kariget. Është pak pis tani, po do e pastrojmë komplet. Kjo është gjendja ime e mbaruar. Sa e bukur ishte në mëngjes.
Si u bëra tani? Më duhet pa tjetër një energy drink, më duhet një Red Bull ose një diçka, ose më për flakët se... Oh my god, Sara! Të ule, Sara, se më baroj! Pa që ka, më gjitëm shumë gjerë, atë. Si ti më baroj të slupishtë? Edhe mu andaj i skita. Po ja, më baruan. Po me vetë më të qonat. Tani jam vetëm ai minderi, që është i dhomës time, po ka i nuk është i rrëtë. Edhe vetëm gjerat bogla që mund të kemë vetër në guzhinë, dy të pjata. Fertik, hajde, hajde taj des videos, vlog. Ne i t'lapti ma. Që në që aldi i harë në sen besin. Ma në harë zin alë. E dhe gjoj, e rëlloma sot, dhe bërë dhe me i t'lapë se t'ashtë dhe hytë është të pjere, kemë shumë. Shiu që në mëngjes, se në mëngjes bërë një rrugë bajta hodha shishe. Bajta që bafane, se tërë atë i këshim plot, bajta hodha të plera. Mashallah. Hajde këtu, mashallah, bani mashallah njës. Verena, edhe Verena në ka ndimua shumë. Kështu, edhe pak, edhe mbaruam, edhe voila. Këto i gjë, e përfunduar, shikoni. Zomat janë komplet bosht. Ich hab deine Decke für den Fernseher, ne? Zomat janë bosht. Dhe vinë të lyhem dhe t'i pastrojmë, po? Sto gjë është bosht. Shikoni. Azo di Decke hab ich für den Fernseher, ne? Di marim këto alloj, atë lukë se i ka qef. Shikoni komplet këtu me myk. Nuk ishte fa Stefani që vetëm të shtinte. Si që shikoni, unë jam mbrapa në makinë dhe është plot. Morëm gjërat e fundit, qunat janë me transportin mbrapa, ku është divani, ku është dubla e dytë, kisha arruar të ashtë divja. Kështu që... Po thuaj se pjesën më të madhe e bëm, pjesën gjërat më të rënda i kemi hequr, janë gjërat e vogla të fundit dhe po merë pamje shpia, do pastrohet shpia e vjetër normalisht para se të dorëzojnë qelsat dhe Neji, ja doli dhe sot do flerë në shpinë re. Da të të tregoj një qik? Si këthejt me? Ma këj varja, nuk këthejt. Mirë më shifni mua. Oh, përbindja. Hala. E vetëm e gjë që e kam e pa tjetër të bëj është të bëj gati krevatin që të flejmë. Dhe pësaj gjërat e tjera do t'i bëjmë avash avash. Dhoma këtu e gjumit është shumë herë më e madhe se dhoma e gjumit atje dhe do dati shumë bukur. Dhe kështu. Koma, gjithdo gjë ka nevoj të vjetë në përvënde. E këtu keme vendosur këtë, sa të na vi divan i ri. Gjithdo gjë është akoma shumë rëmuj, por tani kemi kohë dhe do tani në përvënde. Familia jonë është e plotësuar tani. Me macka tona në shtëpin tonë të re. Kam shumë e lumëtër. Zime, ne sot... Do flem tek shtëpia jone re. Jam shumë e lumtur. Edhe uroj
që këtë kënaqësi ta kaloni të gjithë. Ne u lodhëm sot. Mirë po. Pak. Ja dolëm. Ju uroj të gjithëve që ta arrini këtë kënaqësi, të blini diçka tuaj, të ndërtoni atë dheun tuaj. Edhe pse jo, të jeni sa më të lumtur. Unë sot jam shumë e lumtur dhe mezi më pritet që t'ja u tregoj të gjithë shtëpinë komplet si është bërë. Normalisht do presim një herë për divanin, sepse ky është divani i dhomës së gjumit, që unë tani e kam vendosur këtu se divani tjetër nuk ka ardhur akoma. Natën e mirë, ju përqafoj.